Përshëndetje shikues të nderuar edhe me këtë emision për vita, të cilin edhe kësaj radhe doja kushtojmë pandemisë COVID-19, por duke trajtuar këtë temë nga një këndvështrim tjetër, do flasim për sfidën e pandemisë dhe shëndeti mendor. E në këtë temë do fletë psikologja Genta Mehmeti Ademi, e cila erdhi në hapësirat e televizionit tonë Enkas për të realizuar këtë emision dhe për të na sqaruar, për të na këshilluar dhe thënë më sakt për të na dhënë ca këshilla se si më lehtë ta kalojmë këtë pandemi e cila disi dëshëm apo jo duhet ta pranojmë se po na bie edhe në një farë lloj po na shpi në një farë lloj depresioni, mund të them kështu, në një farë ankthi për shumë shkaqe, por normal, fillimisht Genta, faleminderit që erdhët këtu, u mundua të pakës, po besoj se do kemi çfarë të mësojmë nga ju. Pra, COVID-19, pandemi, stres, ankth, depresion, dikush edhe pakës më qete e pranon gjithë këtë gjendje në mbar botën, por si ju, do më thënë e kështë komentuar për programin ose për më saktë për vitën. Fillimisht ju falenderoj shumë për ftesën, është hera ime e parë që ndodhem në mesin tuaj dhe si musafire e emisionit mjaft të shikuar Pro Vita, i cili është mjaft edukativ sa i përket sferës shëndetësisi, të aspektit fizik, ashtu edhe të shëndetit mendor, si që përmendet edhe ju. COVID-19 do të thoja që është një realitet tashmë i ri me cilën ne po ballafaqohemi dhe me cilën ne kemi bashkëjetuar këto ditët e fundit. Është një sfidë do të thoja e cila është shndruar tek njerëzit e ndryshëm, është manifestuar në mënyra të ndryshme. Disa e kanë përjetuar si me frikë, disa kanë përjetuar me ankth, disa kanë përjetuar me panik, varësisht nga ndërtimi i strukturës e personalitetit të tyre. Mirë po, do të thoja që ne duhet gradualisht të mësohemi të jetojmë me një realitet të krijuar tashmë në, jo vetëm në vendin tonë, por edhe në mbar botën. Është një sfidë sepse në radhë të parë shumicën e njerëzve, si në vendin tonë, ashtu edhe në vendet e rajonit, por edhe në mbar botën, janë shkëputur pra të gjithë, pothuajse të gjithë njerëzit ose një numër i madh i tyre nga aktivitetet e jetës së përditshme. Janë shkëputur nga procesi i punës, janë shkëputur nga procesi edukativ arsimor dhe nga shumë aktivitete tjera, takimet të familjarve ose takimet të shoqërisë, kështu që të gjitha ato, do me thënë, ndikojnë në aspektin shëndetësor edhe dërgojnë një alarm të truri i njeriu, truri jonë që diçka me neve nuk është duke ecur ashtu si që duhet, edhe për këtë arsye kjo mund të manifestohet në për mesjeljet të ndryshme. Psikologjia është një fushë e gjerë, një degë ose me një sër me shumë palet të zgjeruar të temave. Dhe me dhënë kemi problemet të ndryshme, ne jo vetëm në aspekt fizik, shëndetësor, por edhe mendor. Nga kjo, do njëherë ju theme dhe juve, doktoresh, nga se me gjithat ju ndoshta nuk në trajtoni me ilaqe, po disi e gjem një ngushtim, një farë trajtimi, apo jo në aspekt psikologjik, ose në aspekt shëndetit mendor. Gentiana, jo vetëm ne, thate dhe ju, e mbar bota po përballet me COVID-19, po disi tek ne COVID fundit është pak më ndryshe, nga se dini se kohë më parë, ditë më parë, kishim, do me thënë, izolim total, kishim ndërprerje të qarkullimit, lëvizje të kufizuar e kështu me radhë, jo të gjithë e pranuan shumë mirë këtë, çfarë thot psikologjia në këtë drejtim, shumë kush edhe pse ka leje, por nuk ka qeni provokuar të dalë dhe ka respektuar rregulla. Nga ana tjetër kemi pas shumë shkelje të lëvizjes, do me thënë, të ligjit, a do të thotë kjo se çdo herë diçka që është ndaluar është më e ëmbël, apo si do e kishit të komentuar këtë? Në fakt është shumë e sakt. Me aq sa kam parë unë, ditëve të fundit kanë vrejtur disa mënyrat të ndryshme të reagimit ndaj, po themi ashtu, ndaj privimeve të ndryshme ose ndalesave të ndryshme ligjore që janë bërë në vendin tonë.
Në radhë të parë, unë do të thoja që kemi pasur një grupacion të njerëzve të cilët i kanë neglizhuar ato rekomandime të Ministrisë së Shëndetësisë apo të organeve tjera kompetente. Dhe këta unë konsideroj që ndoshta janë grupacioni, ashtu të them, më i rrezikshëm në thojza, për arsye sepse kjo pandemi është një virus kolektiv, është një sëmundje kolektive dhe gjithë se cili prej nesh ka përgjegjësinë që të sillet në mënyrë të ndërgjegjshme ndaj një sëmundje të tillë. Një grupacion tjetër i njerëzve janë ata të cilët kanë qenë tejet hipervigjilent, do të thoja, ose shumë të ndjeshëm kashi sëmundjes COVID-19, dhe ata, do me thënë, kanë qenë ata të cilët janë ruajtur nga çdo gjë e mundshme, vetëm e vetëm që të mos bi në kontakt drejt për drejt me virusin dhe të mos infektohen si ata ashtu dhe familjarët e tyre. Por në anën tjetër, kam vrejtur që ka dhe një grupacion tjetër të njerëzve të cilët i kanë qenë më racional ose më të arsyeshëm kashi këtij virusi, duke i ndjekur rekomandime, duke qëndruar në shtëpi, duke e mbajtur pastërtinë dhe të gjitha ato këshilla të cilat neve na janë dhënë nga Instituti i Shëndetit Publik, por gjithashtu edhe nga Ministria e Shëndetësisë dhe të gjithë profesionistët e tjerë, qoftë të shëndetit fizik, po ashtu edhe të ata të shëndetit mendor. Çfarë thot psikologjia në aspekt të kësaj gjendje? Momentalisht është hera e parë që mbarë botën për përbalemi, do me thënë, me një pandemi të këti, do me thënë, të panjohur për ne. Jo që s'kemi pasur pandemi të tjera kohë më parë, po me gjithatë, ende mbarë botën, do me thënë, nuk njeh këtë virus. Në fakt, po. Dhe qëfar pëndonë trurin e njeri o të Genta, ne këtu përveç që kemi moshën, ja, mesatare, kemi neve moshën më të re, kemi moshën fëmirore, mandej më të moshuarit, jo të gjithë dhe më thëmë po e pranojnë, si do e kishit të sqaruar ju këtë? Që po ndodhë me psikologjinë e njeri o të sotë? Në fakt, shoqëria moderne, ndoshta do të thoja që për herë të parë është ballafaquar me një virus të këtill, e thatë edhe ju shumë mirë që nuk është virusi i vetëm dhe i pari me cilën ne po ballafaquemi, mirë po prapë se prapë, askush prej neve nuk do ta kishte imagjinuar që në mënyrë kaq të hofshme, në mënyrë kaq masive do të kishte, domethënë, për shpejtim të përhapjes së virusit të tillë, i cili, domethënë, paraqet një rrezik real në shëndetin e njeriut, duke pasur simptoma mjaft serioze, por gjithashtu edhe me marrje jete. Mirë po, mund të themi që edhe një përqindje mjaft e madhe e njerëzve nuk e kanë kaluar me simptoma të leta apo edhe fare pa simptoma. Si e përjetoi njerëzit këtë virus, do me thënë, nga aspekti psikologjik varet se cilës grup mosh faktikisht i takon, cilës gjini i takon, sa ka qenë ai aktiv në të kaluarën. Do me thënë, nuk mund të themi një definim të sakt se si njerëzit e përjetojnë, mirë po ajo çfarë po vrehet, sepse akoma nuk kemi ndoshta studime shkencore për të deklaruar ose për të dhe një deklarat të sigur se kaq persona kanë përjetuar frikë ose kaq persona kanë përjetuar stres. Do me thënë, është akoma shumë herë të flitet në këtë drejtim, mirë po, prapë se prapë unë do të thoja që në masë të madhe njerëzit e kanë pasur një frikë, kanë jetuar ose kanë bashkjetuar me frikën këto ditë, sepse është një rrezik real, ashtu si që thashe dhe më përpara, me cilën ne jemi përballur, por gjithashtu e kanë pasur edhe një stres, sepse është një, duke qenë se është një rrezik real, atëherë ne përjetojmë stres, sepse mos ndoshta ne do të infektohemi, mos ndoshta të afërmit e tanë, mos ndoshta gjyshrit e tanë, prindrit e tanë, të cilët kanë arritur një mosh, e cila fatkeqësisht ka qenë ndoshta më e rrezikuara sa i përket këtij virusi apo kësaj sëmundje. Gjithashtu unë do të thoja që një masë e madhe njerëzve kanë përjetuar ankth. Çka do të thot ankth? Do të thot që ne nuk e kemi atë vetë kontrolin ose të afqe të kontrollojmë të ardhmen. Në shumicën e rasteve ne e planifikojmë të ardhmen, mirë po në këtë rast ne nuk mund të parashikojmë se çfarë do të ndodhe në të ardhmen. Pra ne nuk kemi kontrol mbi
mbi vetën tonë se si do të jetë ardhmja jonë sa i përket ballafaqimit ose përballjes me këtë virus. Leqen nuk kem kontrol në të ardhmen, po shumë plane edhe momentale na janë stopuar, po është shumë e vërtetë. Shumë kush ka ngelë pa punë, shumë kush për shembull është në pushim të detyrueshëm, pagat kush i merr, kush nuk i merr, u bë dhe një problem përveç psiqik edhe emocionale dhe një ankth. Si shbjetojmë Gentiana? Është shumë e vërtet, po. Unë para në fillim të përhapjes së këtij virusi kam dhënë një deklaratë dhe akoma i qëndroj pas asaj, sepse ne fatkeqësisht nuk e kemi, nuk mund ta parashikojmë se sa do të zgjase ky virus. Po edhe në qoftë se kalon rrezikshmëria më e lartë ose ai piku i rrezikshmërisë të cilën po e përmendin profesionistët e shumtë, ne nuk dim se çfarë pasoja do të kemi pas kalimit të kësaj sfide. Se momentalisht ende jemi në gjendje të stresit, ende po, ende jemi në gjendje të ankthit. Pastaj stresi, po, domethënë pasi që akumulohet më merr mendja që do shpërthem. Çka mund të presim tash në aspektin shëndetësor dhe a është kaq domethënë problem me të vërtetë shëndeti mendor i njerëzimit i popullatës tonë, atë sa ne po mendojmë se kemi ndonjë stres, ndonjë ankth, nuk jemi rehat. Fatkeqësisht, do me thënë, njerëzit në shoqërinë tonë, në mentalitetin tonë, nuk është se i kushtojnë shumë rëndësi peshës edhe asaj mënyrës se si ne duhet ta mirëmbajmë anën tonë të shëndetit mendor. Do të thënë ne ankohemi për shumë sëmundje somatike ose trupore, mirë po rallëherë i deklarojmë ose flasim për problemet tona mendore ose po them për problemet tona psikologjike. Dhe në këtë mënyrë, pra kur ne përjetojmë një traumë të tillë ose kur përjetojmë një ndryshim kaq drastik të stilit të jetës, domosdoshmërisht që do të ketë pasoja sa i përket shëndetit psikik. Çfarë aspekti do jenë ato më tepër, zonja Gentiana? Është shumë herët, domethënë që të flasim sepse duhet bër studime të mirëfillta në këtë drejtim dhe të shohim se çfarë pasoja do të sjellë. Mirë po, evidencat nga studimet e kaluara, nga traumat e ndryshme të sëmundjeve ose të epidemive që kanë kaluar, do me thënë njerëzimi, është parë që njerëzit dinë që si duke qenë një traumë e tillë mundet që të manifestohet në formë të stresit post-traumatik. Do me thënë të ketë, sepse ne jemi akoma në një stres kronik, po themi, mirë po që mundet të ketë pasoja akute ose afatgjata. Burnout, nëse nuk gavoj, ose shpesh po. Psikologë e përdor këtë shprehje, jemi si një gjigym që vlon ujë dhe ende nuk ka shpërthyer. A është pa tjetër të ndodhë kjo dhe për të mos ndodhë kjo, dhe me thënë si do i kishit sqaruar ju, ose cilat janë ato këshillat cilat do në i kishit dhënë që ta kapi më lehtë, me gjithatë nuk jemi dhe me thënë në burkë, nuk jemi në shkretrinë diku, por jemi thjesht në shtëpi, me familje, në ambientin tonë është me sigurt. Po, pikrisht ndoshta frika manifestohet në këto momente si pasoja asaj se ne mund të atakohemi nga një virus i panjohur. Do të thonë ne akoma nuk e dim se ku saktësisht ne mund ta marrim këtë, sepse ne e dim që shoqëria jon ose populli jon ka kaluar sfida të ndryshme, duke marrë parasysh luftrat e shumta që kemi kaluar ose trauma të ndryshme, mirë po prapë se prapë ne e kemi ditur ku e kemi armikun ose ku ta presim rrezikun, mirë po tani për tani ne nuk e dim se ku e marrim rrezikun. Për këtë arsye, do më thënë, është shumë e mirë që ne si qenje njerëzore t'i aktivizojmë ato mekanizmat tonë ose konstrukte tona me të vërtetë që i kemi që na karakterizojnë si qenje njerëzore, si që është për shembul, e thash më përpara racionaliteti. Ne të mëndojmë në mënyrë racionale në këtë rast. Të gjerim aspektin pozitiv, gjerim diçka pozitive nga gjithë kjo situatë. Si ta arimate? Duke në radhë të parë, unë do të thoja që sepse ne e dim ndikimin e madh që ose influencën e madhe që e kanë mediat ose të gjitha informacionet që neve na jepen. Unë do të thoja që në radh të parë ne duhet për ta ruajtur shëndetin ton mendor, ne duhet që të dim se ku ti marrim informacionet.
do me thënë informacionet rreth asaj se qka është ky virus, si përhapet, si të parandalot, e kështu me, si të trajtot, e kështu me radhe, e kështu me radhe. Institucionet zyrtare, po... Pa tjetër, dhe t'i shmangin atyre informacioneve subjektive, sepse është një virus që nuk janë bërë akoma studime, dhe ndoshta të një person ka ndikuar në mënyrë të caktuar, mirë po të personit tjetër mund të ndikoje më ndryshe, kështu që ne duhet të bazohemi në të dhëna numerike, në të dhëna zyrtare, në të dhëna shkencore dhe jo të bazohemi në të dhëna subjektive. Se çka tha për shembull një portal, çka ke shkruar këtu një portal tjetër, por ne duhet që të marrim informacion. Edhe nëse nuk i përmend mirë portalit, kemi edhe persona të cilët tani në rrjetet sociale e kanë bërë dhe secili ka të drejtë thot çfarë të doj. Në rrjetet sociale të jep shembuj të ndryshëm, qoftë për raste të më të vështira, qoftë për raste më të lehta, po qoftë edhe apele për neglizhencë, se shpeshherë mund të dëgjojmë persona të cilët nëse gaboj, ndoshta ju keni tjera informacione, të cilët thonë se fare nuk ka të bëjë me ndonjë virus kaq serioz, po për atë arsye potencova këtë që te personi në fjalë mundet që të ndikoj virusin në mënyrë të lehtë ose pa simptoma, mirë po te ne mundet që të na vështirësoj gjendjen tonë. Ne asnjëherë nuk e dim se si do të ndikoj një sëmundje, sepse secili e ka organizmin e vet, e ka ndërtimin e personalitetit të vet, meqense po flasim për aspektin psikologjik, kështu që nuk duhet që të bazohemi në të dhëna subjektive, po them në këtë rast. Tjetra është që ne ti kufizojmë kur i marrim informacione, të mos jemi tërkohën para ekraneve televizive ose para ekraneve tona të telefonave celular, por ti kufizojmë për shembull një herë në ditë ose dy herë në ditë të marrim informacione sa i përket këtij virusi ose të dhënave të reja që përditësohen ose updatohen. Me ato informacione që i marrim, domethënë që në mëngjes, po edhe para se të bijmë të fle. Mendoj se pjesa dërmuese në rrjetet sociale e kalon, ja. Le të shohim se çfarë ka tre. Sa këto po ndikojnë në me energjinë po negative, domethënë. Për këtë arsye po e them, sepse ne gjatë kësaj periudhe kohore duhet t'i vendosim prioritetet tona. Prioritetet, në qoftë se jemi në shtëpi, atëherë çfarë prioritetesh kemi? A kemi prioritet vetëm të mirë me COVID? A ka ndaluar koha vetëm këtu? Jo. Gjithsesi ne kemi mjaftueshëm aktivitete brenda për brenda shtëpisë, për shembull prindërit me fëmijët e tyre ose me anëtarët e tjerë të familjes, kështu që nuk është e domosdoshme që ne tër kohën ta kanalizojmë vetëm në marrjen e informacioneve sa i përket këtij virusi. Njerëzit tani më jemi faktikisht në muajin e dytë të bashkë ekzistencës me këtë virus dhe ndoshta ka kaluar ajo koha e marrjes e informacioneve ose e etjes për të marrur informacione, mirë po prapë se prapë ne si qenje njerëzore jemi kurioz për të ditur dhe për të parë se çfarë ndodh. Ka dhe persona të cilët absolutisht janë ngopur me këto informacione dhe as që duan të ndinë, a arsyeton psikologjia dhe këtë çështje? Edhe pajtojni me këtë se ka persona të cilët thjesht nuk duan dëgjojnë për COVID-19? Po, thjesht jam lodhur. Që nga fillimi deri më tani, domethënë un kam hasur në persona të cilët kanë qenë mjaft neglizhenca i përket virusit, edhe tani e tutje janë, mirë po un nuk do të thoja që kjo është një mënyrë mire e reagimit ndaj një sfide të caktuar bashkohore. Kështu që unë do të thoja që duhet të jemi në kontakt me realitetin, në komunikim me personat të tjerë, në mënyrë që të jemi, do me thënë, të dim, të kemi një huri sa i përket këti virusi, në mënyrë që të dim se si të mbrohemi ndaj ti. Do me thënë, këtu është esenca. Në qofë se ne nuk kemi informacione, atër nuk dim edhe si të mbrohemi. Në qofë se nuk dim si të mbrohemi, atër mund të rezikohemi. Në qofë se ne rezikohemi, ka gjasa shumë të mdhaja që edhe personat për rreth nesh jenë të rezikuar. Me qenë se merresh me psikologjinë e fëmijëve, ndalemi tek më të dashuri tanë. Edhe për ta është kjo situatë e jashtëzakonshme, madje e panjohur, edhe shumë fëmijë ndoshta edhe nuk e kuptojnë se çfarë po ndodh, po nga ana tjetër kemi edhe shumë fëmijë të cilët thjesht thonë COVID-19, koronavirusi dhe nuk guxojmë dalim jashtë. Do të thonë kemi edhe fëmijë të cilët e kanë kap këtë informacion dhe e kanë pranuar shumë lehtë që nuk mund të dalin jashtë dhe duhet të qëndrojnë në shtëpi, duhet gjatë gjithë kohës të pastrojnë duart, të mos shkojnë te daja, mos shkojnë te gjyshja kështu me radhë. Është edhe një kategori tjetër të e fëmijëve të cilët për shembull janë edhe me smundje pak ose me probleme, domethënë të shëndetit mendor. Cilat janë ato
këshilla, sqarime, ose si do e kishit sqaruar gjendjen në mendore të kësaj kategorie, dhe me thënë, fëmijëve që vizitojnë shkollat normale dhe fëmijët që janë pakës... Po që kam pengesa në zhvillim, po. Do me thënë, mënyra se si kanë reaguar fëmijët gjatë kësaj situate, gjatë kësaj kohe, unë them që në mas të madhe kanë ndikuar mënyra se si prindrit ja kanë sqaruar situatën. Kemi pasur prindër që me të vërtet kanë ditur, edhe ne prej fillimit kemi dhënë këshilla tona që prindrit të dinë se si të qasen psikologjisë fëmijëve në mënyrë që ata të pranojnë sa më natyrshëm. Dhe ne kemi thënë në gjitha momente që me fëmijë duhet të komunikohet. Në gjitha momente, do me thënë edhe komunikimin me fëmijë duhet ta përshtasim varsisht nga mosha mendore të cilën ata e kanë. Me fëmijët e vegjil kemi thënë që duhet të sqarohen në formë të përrallave, në formë të tregimeve të ndryshme, në formë të ilustrimeve të ndryshme. Me fëmijët më të mëdhej duhet që të flasim në mënyrë pakës më nivel më të ngritur, do të thosha në nivel pak më akademik ose më shkencor. Zonja Gentiana, e dim se tani mësimi është pezulluar, se si do të përfundoj viti shkollor, do të kthehen nxënësit në bankat shkollore apo jo, ngelet ende çështje e panjohur për ne, varet se çfarë rekomandime do kemi nga Ministria e Shëndetësisë dhe Arsimit, por kemi ne edhe një kategori tjetër të fëmijëve, të cilët domethënë e kanë ndërprerë edhe trajtimin tek psikologu. Si po ja bëni tani me këta fëmijë ose si do i kishit unë do të thoja që fëmijët janë mjaft të privuar në këtë periudhë kohore për arsye sepse është ndërprerë ai normaliteti i procesit edukativo-arsimor dhe nga Ministria e Arsimit ne kemi marrë, domethënë, rekomandime që dhe detyrime që këtë mësim ta zëvendësojmë në formë online, sado kudoj ti kompenzojmë ato njohurit ose ato informacione që fëmijët duhet ti merreshin në bankat shkollore. Nuk është e njëjta, nuk do me thënë që kontaktet fizike mund t'i zëvendësojnë kontaktet e tilla të komunikimit online, mirë po prapë se prapë është shumë më mirë dhe më efikase kjo metodë sepse të ngelen plotësisht anash fëmijët. Ndërsa sa i përket fëmijëve me pengesa në zhvillim, me fëmijët të cilët unë për vite me radhë jam duke punuar dhe në kontakt drejt për drejt me ata dhe prindrit e tyre, unë do të thoja që e kam pasur një periudhë mjaft të vështirë, sepse është dashur ashtu si që potencuat edhe ju që të ndërpritet pra trajtimi psikologjik, trajtimi i edukimit special, trajtimi logopedik, e kështu me radhë varsisht nga kërkesat dhe nevojat e fëmijës. Mirë po ne në shoqatën ku unë punoj, ne kemi hapur, do me thënë, linja tona telefonike për të gjithë prindrit në mënyrë që ata të jenë të lirë të na kontaktojnë kurdo dhe për çka do që ata kanë nevojë në mënyrë që kanë nevojë. Po, na kontaktojmë, jemi në kontakt me fëmijët me të cilët punojmë, jemi në kontakt të vazhdueshëm, mbajmë kontaktet tona, i këshillojmë ata si të menaxhojnë sjelljet e fëmijëve. Gjithashtu edhe tani kemi domethënë kemi iniciuar aktivitetet online në mënyrë që ti ndajmë me prindrit varësisht nga kërkesat e fëmijës, varësisht nga zhvillimi i fëmijës, varësisht nga mosha mendore e fëmijës, ne gjithsesi që e kemi planin individual të veprimit ose të trajtimit me ata fëmijë dhe ja kemi përshtatur disa aktivitete dhe shumë shpejt domethënë do të fillojmë që këto aktivitete ti ndajmë me prindrit në mënyrë që ata të mund të sa do ku do t'ja japin një trajtim në shtëpi dhe fëmijët të mos ngelin pasiv gjatë kësaj periudhe, sepse ka rrezik shumë të madh që të pësojnë do një regres, të marrin do një sjellje të papërshtatshme e shumë gjëra të tjera, të cilat do me thënë pastaj nevojitet shumë kohë dhe shumë punë derisa të rikthehet aty ku kanë qenë, po them. Dita maturës, nata maturës, se cili fëmiri, se cili adoleshent është e ka andër, dhe me thënë, se si do vishet, si do kaloj,
nuk po flitet tashmë, ose nuk e dim se apo jo, sa do zgjat COVID-19, cilat do të jenë masat, cilat janë fjalët ose shpjegimet qetësuese në adresë të maturanteve? Të thënë të drejtën, këtë gjë nuk... Mund të paramendoni, dhe me thënë natën e maturës, gjithë e kanë pritur, dhe ndoshta deri tani në kushte normale do të përfundonte edhe zgjedhja e kostumit, zgjedhja e fustanit, këpucave, kështu me radhë, po tani ende asë që po flite. Është një proces kulmor i cili e karakterizon ndoshta tërë atë procesin arsimor në për cilin ata kanë kaluar. Gjithashtu kjo përfaqëson edhe një pjekuri apo një maturacion të fëmijëve që arrin këtë moshë. Unë do të thoja që disa fjalë ose disa këshilla qetësuese në drejtim të atyre është se ndoshta kur e përmenda pak më përpara vendosjen e prioriteteve. Në këtë periudhë e di që gjithë secili e ka ndëruar një natë të tillë, një moment të tillë, mirë po prapë se prapë ne duhet t'i vendosim prioritetet tona. Do me thënë si prioritet e kemi shëndetin në radhë të parë. Gjithë secili në të gjitha situatat, në çdo moment ne kemi shëndetin si prioritet. Ta ruajmë shëndetin ton, ta ruajmë shëndetin e prindërve tan, shëndetin e më të dashurve tan. Gjithashtu, shumë aktivitete janë pezulluar ose janë, po them janë shtyrë në kohë të pacaktuar, ndoshta në përputhje me shkollën, me kujdestarin e klasës, me profesorët, do të mund që apo jo, po do të mund që një natë të tillë ta organizojnë edhe më vonë, pse jo? Kështu që unë do të them që ta ruajmë shëndetin tani për tani në mënyrë që ta gëzojmë atë natë në të ardhmen. Zonja Gentiana, jemi në muajin e shenjtë të Ramazanit. Dhe nga këtu ju lutem një komentim të kësaj gjendje, por në aspekt psikologjik, se si ne të mos ndihemi në faj nëse nuk ftojmë dikënd në iftar, ose nuk shkojmë në iftar, nga se ne kemi tradit apo jo, që iftarin radhë her ta përgatisim vetëm për familjen e ngushtë, të herë kemi dikend ose shkojmë dikundi, pas ta i qëndrojmë bon deri në syfyr, komunikojmë, janë këtu, do me thënë, edhe taravit e kështu me radhë, po ma mërmenja që gjitha këto, do me thënë, nuk do realizohen si që kemi bërë deri tani. Atëherë po mundohem që të ndërlidhë virusin dhe muajin e shenjtë të Ramazanit. Ne, që është e vërteta, gjatë përballimit të kësaj sfide, kemi qenë të privuar në realitet nga shumë aktivitete sociale, nga takimi dhe ndoshta bashkëbisedimi me më të dashurit e tanë, ndër ata njerëz jam edhe unë, sepse familjarët e mi jetojnë pak më largë dhe nuk mund t'i takoj gjatë kësaj periudhe. Ma gjithë kufit janë të mbyllur, apo? Për shkak të mbylljes, po, së kufive. Mirë po, mua dhe të gjithë neve do duheshte të na mjafton të fakti që më të dashurit i tanë i kemi mirë, i kemi shëndosh, edhe do t'i takojmë sa po të na ofrohet mundësia e parë. Ndërsa sa i përket muajit të shenjtë të Ramazanit, unë shfrytëzoj rastin nga këtu që ti uroj të gjithë besimtarët musliman për këtë muajit të shenjtë, dhe duke i potencuar disa nga benefitet psikologjike që i ka ky muaj, në radhë të parë do të thoja që ky muaj i shenjtë neve na mëson ose na kalit në disa aftësi të cilat ndoshta nuk i kemi pasur më përpara ose të cilat i kemi lënë pak anash, si që është për shembull durimi. Ne duhet që ta kultivojmë këtë konstrukt psikologjik në mënyrë që të mposhtim disa impulse tona njerëzore karshi reagimeve ose ngacmimeve të jashtme. Kështu që mund të them që është shumë i mirë pritur në momente të tilla, sepse sidomos në këtë situatë ku ne duhet të qëndrojmë të izoluar, ku ne duhet të qëndrojmë të shkëputur nga aktivitetet tona, ajo që e cila më së tepër mi na duhet është durimi. Po. Është durimi,
Gjithashtu nga studime të shumta, qoftë të vendeve lindore, po ashtu edhe të vendeve perëndimore, është parë që gjatë këtij muaji, do me thënë për shkak të abstinencës ose mungesës së ushqimit edhe pijeve të ndryshme, rritet, respektivisht, ullet niveli i stresit, ullet niveli i ankthit, rritet produktiviteti i funksionimit të sistemit nervor, edhe unë do të thoja që rritet sistemi i imunitetit. Dhe këtu kemi prap një ndërlidje. Në rastet të ndryshme të ankthëve, si që është ankthi ndaj që i kemi përjetuar ndaj virusit COVID-19, ka bërë që të ullet ose të dopsohet sistemi jonë imunitar. Dhe gjatë agjërimit, studimet të shumta kanë treguar që rritet ose forcohet sistemi i imunitetit të njeriut, dhe po ashtu kjo është një mirëseardhje që ne duhet t'ja bëjmë, do më thënë, këti muaj. E, në sharoni tani si t'a pranojmë pakës më letë që nuk mund të thrasim, do më thënë, mysafir për iftar, nga si nuk, apo jo nuk sugjerohet grumbullimi më tepër personave, po asë që mund të shkojmë. E kjo pakës do na dhëmbë, apo jo? Po si ta pranojmë? Sigurisht, në esencë, në thelb, njeriu është qenie sociale. Dhe jo vetëm gjatë këtij muaji, por në përgjithësi gjatë jetës së përditshme, ne kemi tendencën që të jemi në kontakt dhe në komunikim me të tjerët. Ndërsa gjatë këtij muaji pa dyshim që një prej karakteristikave kryesore është socializimi, që njerëzit të bëhen më social dhe më shoqëror me njëri tjetrin, sepse në fakt shumë aktivitetet jetës së përditshme neve na kanë bërë pak sa të shkëputur me njerëzit e afërm të familjes, dhe ne gjejmë momente të tilla, siç është muaji i Ramazanit, që të bashkohemi me njëri tjetrin. Do të jetë një sfidë patjetër, mirëpo duhet që të pranojmë ndoshta realitetin, ti rivlerësojmë ato cilësi ose vlera të Ramazanit, duke i përkthyer ato në forma të ndryshme. Për shembull, ne do duke i zbatuar edhe rekomandimet apo jo të kompetentëve si parandalim parazitë. Ne kemi shpresa që, do me thënë, jemi duke shkuar në zbutjen e masave, kështu që ndoshta kemi mundësi që t'i takojmë ata të cilët i duam më së tepërmi, mirë po që iftarin ose syfyrin ta hanë vetëm me ata që i kemi afër. Me cilët jetojmë, apo jo, në një kolmë, ashtu i vije, apo jo. Krejt për fund, zonja Gentiana, çfarë është ajo që do i kishit ndarë me shikuesit e provitës nga këndvështrimi psikologjik ose psikologjia dhe COVID-19, duke i rumbullaksuar gjithë ta këto që ka i thamë, dhe me thënë kuadër të bisedës? Unë do të thoja që për ta rumbullaksuar të gjithë bisedën, virusi korona ka shkaktuar një realitet të ri me cilën ne duhet tani tutje të jetojmë dhe të bashkjetojmë. Nuk i dim konsekuencat, për atë arsye ne duhet që të kemi durim dhe të ruajmë qetësinë, të rrisim energjitë tona pozitive, gjithashtu edhe të ndjekim të gjitha rekomandimet e profesionistëve, qoftë të shëndetit publik, qoftë të shëndetit mendor, në mënyrë që pasojat në të ardhme, nëse mund t'i quajmë të tilla, të jenë sa më të vogla. Zonja Gentiana, faleminderit që erdhët, na mundësuat realizimin e këtij emisioni Pro Vita, dhe për këto këshilla, informacione që na dhat rreth sfidave të pandemisë COVID dhe shëndetit mendor. Ishte kënaqësi e imja, faleminderit shumë për ftesën. Ja, pra shikues të nderuar, patët të mundësi të ndiqni Pro Vitën, ku trajtuam temën pandemia, sfida e shëndetit mendor. Patëm mjaft këshilla, mjaft informacione, e neve në ngellet vetëm të zbatojmë rekomandimet e psikologëve, dhe të njëjtën kohë, ekipi emisionit Pro Vita ju uron muajin e shenjtë të Ramazanit. E ne shpresoj të takohemi sërish të hënën e ardhme. Deri atëherë, mirëmbrëmje.